Të ndërruar miqë të dashur besimtarë, pa që dhe shpëtimi Zotit që ofë me gjithë ju. Në rukëtimin e emisionit tonë koha për iftar jemi sot në qytetin e Burelit, me mëfti unë e këti qytetit Zotin Fabion Kulaviri. I ndërruar mëfti, e, të gjithë e dhim që agjerimi Ramazanit është një nga 5 shtyllat e, e islamit. Dhe krejtë natyrshëm të gjithë përpiqen të të agjërojnë dhe të zbatojnë rregulla specifike të këtij muaji. Por në përgjithësi, si agjërojnë besimtarët musliman? Në rast qar, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhallashanuhu në Kur'anin famullart i drejtohet robërve të tij duke thënë ja e juhel ladhina amanu kutiba aleikumus as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun pra o ju të cilët keni besuar ju është bër obligim agjërimi ashtu siç ju është bër obligim edhe popujve të tjerë përpara jush me qëllim që ju të bëheni më të devotshëm tek Allahu xhallashan Kjo në letë kuptojmë që gjdo popull që nga Ademi a.s. Deri tek profeti i në fundit, Muhamedi sallallahu aleyhi ve e kanë praktikuar agjerimin si adhurim. Në forma dhe mënyrët të ndryshme, por profeti sallallahu aleyhi ve është ajo mënyra më e përsosur, si sot Allahu gjellë e që sot për ju e përsosa pra fen tuaj, pra kjo fe që ka ardhë nga Allahu gjellë e islami kjo fe e pasër, në të gjitha aspektet e saj, dhe të gjitha adhurimet e saj ka ardhur e plot dhe e plotsuar. Pra ndaj, edhe aspekti i agjerimit, mënyra se si e, besimtaret musliman agjerojnë muaj e Ramazanit dhe agjerimin në vetë vete, do të thot që të privohesh nga gjera që Allahu Gjellë Leshanuhu gjatë jetës e përdiqme, robi i ka pasur të obliguar dhe të lejuar për t'i kryer ato veprime, ndërsa për hir të këtij muaji robi privohet pra nga gjimi gjërë në kohën e iftarit, nga ato gjëra pra nga ushqimi, nga pija dhe nga marrëdhëniet intime me, me bashore. Por kur është bër obligima, hirtë par, obligim gjërimi si për herë të parë në fenë Islam? Ë obligim, siç e dim, Kur'ani famëlar që u zbrit profetit sallallahu alaihi wasallam, për 23 vite. Pra, shkallë shkallë për të pasur, për të ardhur sa më natyrshëm në jetën e njeriu. ë Agjerimi është bër obligim pra fars për të gjithë besimtarët relativisht von. Pra po ta shikojmë domethën kemi pasur 13 vite të Profetit sallallahu alaihi wasallam në Mekë ku ë kyçja si dhurim as që nuk mund të shkojë në përmend dhe nuk është përmendur. Ky i është bërë obligim besimtarve pikërish kur profetis sallallahu aleyhu e emigron nga me në Medine edhe jo në vitin e parë, për në vitin e dytë hijgjëri pra të kalendarit hënor pra të emigrimit të profetit sallallahu a.s. nga meka në medinën e ndryqme. Kretë në tyrë besimtarët agjerojnë, por kanë edhe dhe priqëmërit e tyre nga, edhe nga adhurimet që bënë, edhe nga agjerimet. Cilat janë përftimet e besimtarve në përmjet agjerimit, që ofë shpirtrora, po edhe materiale. O, po, është e vërtet. Dorë, e, agjerimi është një adhurim që nuk është vetëm fizik, por është edhe shpirtror, pra që kemi dobi edhe nga ana fizike e trupit njëriju, por dhe nga ana shpirtrore që shka është më rëndësishme dhe shka ka më nevoj njëriju në këtë botë. Si që dim, që thotë profeti sallallahu aleyhu sallam, thotë o njerës në trupin e njëriju, thotë është, është një organ, në qofë sa i është mirë, thotë i gjithë trupi është mirë. Dhe në qofë është i sëmur, pra i mangë dhe i dobet, i gjithë trupi është i dobet. Dhe kjo, thotë, ës Pra zemra lua një, një funksion mjaftë të rëndësishëm si në aspektin fizik të njëriut, por e në aspektin shpirtëror. Pra ndaj, Ramazani, a është bërë obligim për besimtarët, jo sepse për ti ngushtësuar ato dhe për ti lëndë dhe për ti privuar nga ushqimi dhe pia. Por, për ta edukuar në rath par njëriu veten e ti, për ti forcuar akoma më shumë mardhënjet me kryuesin e gjithsis. Si që dim, shpesher njëriu, dhe më thëmë, ato mirësi dhe begatit e më dhaje që i ka dhenë Allahu gjellë le shanhu, shpesh her i haron dhe në momenti që Allahu e privon nga ditë shka, i adin vlerën akoma, akoma dhe më shumë asaj gjëri që ka humbur. Në rastin konkret që është bërë dhe në plan të ditë dhe në, në pjesë e pandemi dhe është një nga gjëra që njerëzit i harruan gjithë shka, harruan pasurin, harruan gjërat më, më më vlerë dhe ju këthyen shëndetit të tyre pra trupit të tyre. Pra në momentin ne besimtari agjerimin duhet ta shikoj si një diska për të vetë në dhe për të fituar akoma dhe më shumë për ta falenderuar Allahu në gjellë për mirësit e ti. Sepse Allahu në gjellë Kurani në kuranin familar në e thot në mënyrë mjaftë të qartë. Le u shekertum, le e ziden në kumë. Në ne qofë se ju falenderoni, Ne vetëm sa u ashtojmë akoma dhe më shumë mirësit. Pra në në se ne, këto mirësi që nga ka dhanë Allahu Gjellëshano, pra në agjerimin e muajtë Ramazanit, e shikojmë si një mundësi për të afruar më shumë të këllahu Gjellëshano, si një mundësi për të afruar më shumë me familjarët tanë, me të afrëmit tanë, si një mundësi për të falenderuar Zotin për mirësit e pa fund me të ti, Kjo është ajo uh, gjëja më e mirë dhe më më sublime që robi do të ketë me kryuësin e gjithësis dhe përfitimi me i madh kjo është në jetën e njëriot. Pra përfitimet janë sa fizike në raportin e shëndetit, ashtu edhe shpirtrore po, dhe natyush është, është përqëmërit e përfitime në shpirtrore janë më, më, më të më dha. Me fëti ndërruar, qoftë dhe për kurizitetin e besimtarve, qëfar kuptimi ka fjalla Ramazan? Atëherë, fjalla Ramazan vjen nga, nga fjalla arabisht Ramadan që do të thotë ajo pika e zhgjetut, mëm ë pika që është ajo thathsira dhe pika më e nxehtë e ditës. Pra, në atë pikë vetë fjala me me kontekstin, pra ë në, në pikën në pikën e zhegut për çfarë ka nevojë më shumë njeriu, është ka nevojë për etje, për të shuar etjin e të të tij. Në një të njëjtën kohë kur njeriu është i privuar nga pija dhe e, dhe ushqimi. Për qëfar ka nevoj, ka nevoj për t'i shuar këto. Pra, si që është trupi i etur për ushqim dhe pije, në të një të mënyrë është i etur dhe shpirti për ushqimin e ti. Pra ndaj, Ramazani duhet fokusohet akoma dhe më shumë të ushqimi shpirtëror. Pra në qofë në 11 mëdhjet muajt e vitit, ne i kemi neglizhuar në në marrëdhënie tona me sunduesin e gjithësisë në namaze, në agjërime suplementare dhe edhe vepra të mira, Ramazani dhe vetë fjala, do të na bën që të të forcojmë akoma dhe më shumë marrëdhëniet me krijuesin e gjithësisë. Pra atë etjen që kemi, pra si që ndihim etjen sh, e, stomaku jon, do të thonë edhe urinë, duhet ta ndihë dhe zemra jon etjen dhe të kërkoj ushqim pra në atë të shka Allahu Gjellëshanhu në i ka, në i ka bërë obligim, pra me adhurime për të fituar dhe për të mbushur zemrat tona. E, kretë në të besimtarët më së të manë gjërojnë një muaj të plotë. Por, si fjedhën këj muaj dhe pse duhet pa një muaj të plot të agjërojnë? Profeti sallallahu aleyhi vësallem, kur vjen muaj Ramazanit, e quanë këtë muaj, thot, po ju vjen një mik nga Allahu Gjellëshanu. Pra, Zoti i gjisis e ka shtrirë atë hapur dyër të mëshirës e ti dhe në respekt të këti miku të matë që vjen nga Allahu Gjellëshanu, thot, profeti sallallahu aleyhi vësallem, i ka mbyllur dyër të gjehenemit dhe i ka hapur portat e mirësis dhe begatis. Ky muaj i plot e ka të nevojshme besimtari që të jetë një karikim si nga ana shpirtërore dhe nga ana fizike. Pra, ato mangësit që ne neglizhojmë në adhurime tona gjatë një mëllit muajve tjerë, Zotë i gjithësis në jep një mundësi, një shansë më tepër, që t'i forcojmë mardhënjët me, me, me Allahun gjallë në shano. Sa dhe për profetis Al Allah, thotë, nuk janë njësoj dy persona që kanë jetën, që kanë lindur në të njëtën ditë, dhe njëri e ka e gjerua një Ramazan në tepër se tjetëri. Pra, është një mirësi që Allahu Gjellë Leshanu hu e ka bërë posa qërishë për besimtarë, për robrit e ti që në rathë parë të mos e humbin shpresën të këllahu Gjellë Leshanu. Pra, në atmosferën e Ramazanit, për sahabët e ndritëshëm luteshin 6 muaj për para, o Zotë na e mundësor Ramazanit, sepse është një atmosferë kretë tjetër nga gjithë muajt e tjerë, duke qenë që është një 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 muaj plot me begati. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, Allahu jalla shanuhu robit e tij për çdo vepër të mirë, minimumi e shpërblen nga 10 deri në 700 fish. Përveç sa sa agjërimi të muajit Ramazanit. Thot agjërimi thot Allahu xhallahu xhanu është për mua dhe unë thot di si do ta shpërblej robin tim. Prandaj është e nevojshme në rast parë për Robin që të hyjë në një marrëdhënie të tillë me krijuesin e gjithësisë, sepse vetë pjesa e shpërblimit, masa e shpërblimit që ka lënë Allahu xhallahu xhanhu e ka lënë më të madhe se 700 fish. Pra, do të thonë ato gabimet tona, ato mëkatet tona që jemi zhytur deri, deri deri në gryk, do të thonë gjatë 11 muajve të vitit, është një mundësi e madhe, është një një mundësi art për gjithsecilin që të reflektoj dhe të kërkoj faljet e këllohu gjeldeshanu, të ishtoj veprat e mira dhe dal nga, nga ky muaj i begat me, me gjunahet falura. Nga anë atje dhe profetis e lëllahu a.s. e qua në mik nga Allahu gjeldeshanu. Ne dim shumë mirë vendin e mikut që ka në shpia dhe në familje tonë pra që ka respektin më të lartë. Madje në gjuhën shqipe kemi edhe një një fjalë të urtë që thotë, domthonë, shtëpia është e mikut dhe e zotit. Pra, këj mik që vjen nga vetë sundu e si gjithsis, Allahu Gjell Leshanhu, normalisht që do një respekt më të vetëshan, do një, një një kujdes maksimal për ta pritur, ashtu si që i ka hije këti mikut që vjen nga Allahu Gjell Leshanhu. Naturisht, edhe besimtarët muslimën kanë tradita të bukura në seside e se kalojnë këtë muajnë e Ramazanit. Qoftë në aspektin, personal, po ashtu edhe edhe shoqëror. A mund ta flisni pak për këto tradita të bukura të, të besimtarëve gjatë këtij muaji? Është e vërtetë. Besimtari ë në muajin e Ramazanit sikur gjallërohet, sikur stoliset, i, i, vjen një nur, domethënë. Ndërsa pjesa tjetër që e shikojnë nga jashtë, domethënë vetëm në aspektin fizik, domethënë pjesën e Ramazanit që që thonë është një privim nga pija, nga mëngjesi, ndarkave, kujtojnë që është vetëm kjo pjesë e rutinës. Jo. Përkundrazi, Ramazani ka një gjallëri shpirtërore dhe një dinamik aqë të veçan në jetën e besimtarit, sa që fillon në më thonë, që në agim, pra pas bardur drita, për të, për të, ha, për të ngrën e, syfyrin e ti, pastaj me, me obligimet e, e faljes e namazet e sabaut, pastaj robi, pra besimtari fillon për diqëmërin e ti, pra në pun, në shkoll, në ato vendet ku ku është i angazhuar me agjendën e tij të përditshme, i shton akoma dhe më shumë frekuentimet në xhami, pra në shtëpi të Allahut. Në qoftë se ai ka falur namazet e tij gjatë 11 muajve të tjerë të vitit në shtëpi ose në vendin e punës, mundohet që në këtë muaj të jetë sa më i afruar me besimtarët. Mundohet që gjatë këtij muaji të shtojë sa më shumë adhurimin. Me çeljet e iftareve, pra traditat e iftareve të përbashkëta me familje, me familjarët pak më gjerë, me shok dhe miqt, e bën dhe i japin një harmoni tjetër, akoma dhe më të gëzueshme që është vështirë që besimtarit ta gjej në në muajt e tjerë të vitit. Pra bëhet se bep. Ky Allahut, pra uh, Ramazani, që njerëzit mblidhen së bashku, të jenë akoma dhe më shumë të ta njohin njëri tjetrin. Pastaj pas iftarit kemi edhe namazin e të që është një namaz, dhe më thënë, i veçan për muaj në Ramazanit. Pra është një muaj, mjaf dinamik i mbushur, adhurime dhe jetë shpirtërore, që nga agimi gjerë në pjesën e fundit të, të ditës. E, normalisht, që jetë kjo jetë shpirtërore që ju flisni, duhet të rezonoj për besimtarën 365 ditët e vitit, nuk duhet jetë të kofizuar vetëm në Ramazan. Po, e, a ka agjerimet të tjera për te Ramazanit, në ditet të tjera të vitit, dhe si kryhen ato? Atëhere, faktik ishtë pjesa më rënsishme dhe si të një fjal e urtë të një, një, një autorit ma thot, namazit thot fillon thot kur del nga gjamija. Ramazani që si tu është fillon në momentin që kemi dal nga muaj Ramazani. Pra, do të thot që Allahu Gjellë Leshanuhu në esoli këtë mikë u sensibilizuan për një muaj të tërë për të mbledhur për të akumuluar energji pozitive dhe për të edukuar vetën tonë me veprat mira. Dhe në momentin që ne këto veprat mira nuk i vazhdojmë edhe për 365 ditë të tjera të vitit, Pjesë e ajo që ka Allahu Gjendeshanu jep robit, pra i jep gjenë më minimale. Pra, minimum i shpëtimi thot është kjo, por ti nuk duhet të të ta privosh dhe ta kufizosh vetën që unë e agjirova Ramazan e plot edhe të vazhdoj për sëri dhe më thonë me, me vesep dhe ato vepra që nuk duhen bërë. Në qofë se një person nuk, nuk e ka edukuar vetën e ti, pra gjatë këti muaj, profetisallallahu a.s. thotë, thotë që ka ropë të agjerimi, thotë, Dhe që nga nga, nga Ramazani i tyre thotë s'kan përfituar gjë, thotë vetëm se etje dhe uri. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam na mëson që jemi të jemi gjithmonë të pranishëm me këtë adhurim, agjërimin edhe gjatë 11 muajve të tjerë të vitit. Kemi agjërimin e 6 ditëve të muajit Shawal që është pasuesi i Pasu. muajit Ramazanit. Ku profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që kush e agjëron muajin e Ramazanit dhe e pason me 6 dit nga muaj shevalit, a i e me shpërbimit e kallohu gjelele shanuhu, thotë qikur ta ke ta gjirua një vit të plot. Pra, zoti i gjithsis i hapi portat e mirësis në këtë muaj, më shumë se muajt e tjerë, por nuk do të toj që e ka kursyra të bujarinat, të gjemertlikun e gjemertlik ti, dhe më thënë, në muajt e tjerë. A i këtë muaj e bëri për të karikuar që njerëzit të shtojnë akoma dhe më shumë veprat e tjerë. Pastaj kemi agjerimin e ditës hën dhe ditës e ejte që profeti sallallahu alaihi wasallam e praktikonte vazhdimisht. Thoshte në ditën e hën thoshte është dita që kam lindur vet, ndërsa në ditën e ejte thotë është dita që dy me lajke i i paraqesin Allahu xhallashanuhu veprat e gjithë javës dhe unë thotë atë ditë preferoj që ti e magjëruosh. Pastaj kemi ditën e parë, tre ditët e mesit që ndryshe quhen si ditët e bardha, dhe ditën e fundit të gjdo muaj të kalendarit hënor. Pastaj kemi ditën e nëndë dhe ditën e dhjetë të muaj muharrem, ndryshe që, që është dita, dita ashures. Kemi ditën e arafatit për ata që janë, për ata që nuk janë në, në, malin e arafatit për ta agjëruar. Pa, kemi një mori a gjërime shtë tjera, pra që e bën njëri unë që tjetë gjithmonë në kontakt me, me sunduesin e gjithësisë me këtë, me këtë adhurim sepse e veçanta e muaj të Ramazanit dhe adhurimit në të është se mblidhen për ata që kanë mundësi si që, që është obligu e, e zekatit, sepse si që thot profetit sallallahu alaihi wasallam thot ë, islami thotë është ngritur në 5 shtylla pra shahadeti, namazi zekati, agjerimi dhe hadji ku njeri thotë ka mundësi thotë që katër për e tyre t'i kryi pikërisht në muaj në Ramazanit pra shahadetin namazin, agjerimin dhe dhënien e zakatit. Pra siç e tham për shembull që veprat e mira në Ramazan ditë si ti shpërblej Allahu xhallahu shanu dhënia e zakatit si një adhurim. Pra ti e ke obligim dhënien e tij, por kur bëhet dhe në një muaj që e, shpërblimi tek Allahu xhallahu shanu është akoma dhe më madh ze një vend dhe një peshë më të madhe tek Allahu xhallahu shanu. Prandaj agjërimi e shoqëron njeriu e edukon njeriu në të gjitha sferat e jetës për të bërë një njeri sa më pozitiv dhe e frenon nga të gjitha veset dhe ato gjëra që e shtyn një egon e njeriu për të nxitur nga e keqja. I nderuar mifti. Së namë të gjithë të tjetër vetëm t'ju falenderojmë për fjalët dhe këshillat e vëra për të gjithë besimtarët dhe të nderuar miq. Një letë takim nesër mbrëmën në emisionin Koha për iftar në ndishtë në rjetët tonë sociale në Facebook, Instagram dhe Youtube. Pasha dhe shpëtimi zotit qohë me gjithju.